në disa qytete dhe rreth të vendit, kompania ČEZ, që menaxhon rrjetin e shpërndarjes së energjisë, ka ndërprerë furnizimin me energji elektrike për ndërmarrjet ujësillës kanalizime të këtyre rretheve. Kjo do të thotë që duke filluar nga dita e sotme, popullësia e këtyre zonave, spitalet, kopshtet e fëmijëve, qerdhet e fëmijëve, institucionet shtetërore dhe jo shtetërore, nuk do të kenë më furnizim me mallin më jetik ujin e pishëm. Ndërprerja e energjisë dhe përpasoj dhe ujit pishëm është një dëshmi e qartë e dështimit qeverisë në reformat në sektorin energjetik dhe të ujit pishëm. Kjo është gjithashtu një dëshmi e qartë e dështimit qeverisë në menaxhimin e të gjithë investimeve që janë kryer dhe po kryhen në sektorin e ujit pishëm, qofshin këto të financuara me fonde nga buxheti i shtetit apo nga donatorët huaj. Qeveria shqiptare e zhytur totalisht në korrupsion dhe paafësi, po i lë qytetarët shqiptar pa energji dhe ujit pishëm, duke ju mohuar atyre këto të drejta dhe nevoja bazike për jetën.